Mjekësia është kthyer në themrën e Akilit këto kohë, sidomos me krizën që psoi sistemi shëndetësor shqiptar me ikjen masive të mjekëve dhe infermierëve, sidomos në Gjermani. Natyrshëm në tregun e punës së lirë të gjithë zgjedhin ku ndodhen më mirë dhe më të vlerësuar. Dhe për këtë do të ishte vetë kryeministri në fillim që deklaroi se kështu funksionon, ka që ikin provojnë dhe ka që kthehen përsëri. Dhe po në këtë prizëm pati edhe një ligj propozuar nga qeveria për studentët e mjekësisë që ti detyronte të punonin në Shqipëri për 5 vite, por që tashmë është kthyer në kuvend nga gjykata kushtetuese. Dhe për gjitha këto, por sidomos për dy çështjet e fundit, pra për reformën e autonomisë që u prezantua sot dhe për ligjin për studentët, ne do të bisedojmë me mjekun e njohur nga Gjermania, mikun e kësaj studio, zotin Erion Dasho. Doktor, mirëserdhët. Mirëserdhë gjeta, mirëmbrëma. Doktor, ta nisim nga deklarata e Ramës se ju mjekët që keni ikur dhe punoni në Gjermani do të ktheheni, a do të ktheheni ju si miku nga Myniu që i kishte thënë kryeministrit? Në fakt këto janë deklarata propagandistike. Unë ndoqa deklaratën e plotë të kryeministrit, fjalën e plotë të kryeministrit dhe e klasifikoj si thjesht një deklaratë propagandistike dhe e bërë për efekte demagogjie. Pra, nuk është këtu çështja nëse kthehet ose jo një mjek i caktuar, këtu është çështja se çfarë koncepti ka kjo qeveri për shëndetin dhe se si e shikon dhe se si e trajton problemin e shëndetit të qytetarit. Ju e thatë shumë mirë, edhe në insert, që ndodhi gjatë pandemis është fytyra e vërtet e kësaj qeverie. Pra, qytetarët u lanë në shtëpi të vuanin, të vdisnin, të paguanin vetë shpenzimet katastrofike për trajtimin e Covidit, ndërko shteti pagoj gjithsej, në qofse nuk ka boj, rreth 400.000 euro. Pagoj gjithë shteti për trajtimin, për gjithë pacientët e trajtuar gjatë pandemis, një shifrë që është harake kjo. Pse bëhet sot ky takim? Ky bëhet sot sepse para një jave administrata e zotit Rama mori një goditje tepër të rëndë nga organizata botërore e shëndetësisë. Nuk flasin më opozitarët, nuk flasin më mjekët kritik si unë dhe kolegët e mi, flet organizata botërore e shëndetësisë dhe flet me shifra. Shqiptarët paguajnë 60% të shpenzimeve të shëndetësisë nga xhepi. Është përqindja më e lartë në të gjithë Evropën. Përqindje që na vendos në të njëjtën kategori me vendet më të varfra të Azisë dhe të Afrikës. Në Gjermani, qytetarët gjermanë paguajnë 12% të shpenzimeve nga xhepi, përfshi këtu edhe pagesat për sigurimet shëndetësore private. Ndërsa në Shqipëri paguhet 60% nga xhepi dhe të gjithë jemi të ndërgjegjshëm se shpenzimet shpeshherë janë të tilla që rënojnë ekonominë familjare dhe bëhen barë dhe bëhen një barë e paka përcyeshme. Pikërisht situata të tilla, raportet të tilla mundohet që të i kaloj zoti Rama në përmjet të organizimit të aktiviteteve si ky sotshme. Letë kalim të çështje ditës, Rama tha se mjekët do të paguen në bazë të meritës. Si pas ti kjo do tjetë një formë për të nëzitur konkurencën e ndershme mes mjekëve, po që do të reflektohet edhe në shërbim për qytetarët. A e mendoni dhe ju këshu? Zoti Rama e drejton, ka 10 vjet që e drejton shëndetësin me klarinetis dhe me balerina, sepse ka në stafin drejtues të shëndetësis, ka patur persona që kanë baruar fakultetin atë Universitetin e Arteve për klarinet dhe për balet. Pra nuk e drejton me profesionist, sepse në qofse do drejton të me profesionist, do të kupton të se para se të ari, tek të shpërblimi i mjekëve si pas performancës, ka shumë hapa të tjerë që duhen bërë. Në rast të parë duhet zgjidhur modeli pagesës, të cilin zoti Rama jo vetëm që nuk e ka zgjidhur, por e ka dëmtuar në mënyrë të pa riparueshme më. Kur Partia Socialiste erdhi në pushtet në vitin 2013, sistemi shëndetësor shqiptar ishte zhvilluar deri në atë kohë bazuar mbi sigurimet shëndetësore. Pra kishim një institut të quajtur Instituti Sigurimeve Shëndetësore. Dhe ky institut dhe bënd beri të mundur që deri në atë kohë të zhvilloj i gjithë sistemi shëndetësor shqiptar bazuar mbi një koncept të caktuar. Pa pritur, zoti Rama hodhi si shashk, ne do të shndrojmë, tha, në sistemin shëndetësor të bazuar në modelin anglez, i cili për më tepër ofron shëndetësi falas.
Pra një premtim demagogjik, por një premtim që përveç demagogjisë dhe mashtrimit, sepse nga falas doli që shqiptarët tashmë po paguajnë 60% nga xhepi, por mbi të gjitha me këtë artificën sistem anglez, ai pengoi zhvillimin e natyrshëm të sistemit shëndetësor. Pra nëse ne sot po do të ishim do të kishim vazhduar të zhvilloheshim sipas sistemit shëndetësor gjerman, do të kishim mekanizma të konsoliduar pagese bazuar tek DRG-t, do të kishim llogaritje të kostove, do të kishim ato që ja do të kishim digitalizim, do të kishim bazat që duhen për të paguar mjekët sipas performancës. Pra që ta arrish deri te pagesa e mjekëve sipas performancës, dhe ta bësh këtë në mënyrë të ndershme dhe jo ta bësh këtë në mënyrë shkeleshko, duhet kaluar shumë halka të cilat administrata e Zotit Rama jo vetëm që nuk ka plotësuar, por është shumë larg nga plotësimi i tyre. Ndërkohë qëllimi i reformës, siç u tha, është që ti bëj spitalet shtetërore më konkurruese se privatet, pasi të njëjtët mjek janë ata që punojnë edhe në shtet edhe në privat. Por a është vetëm ky si element që bën kaq të thjeshtë sipas jush? Jo, nuk është kjo, e thash që janë për të arritur tek autonomia, tek element autonomisë, siç janë pagesa sipas performancës, siç është konkurenca midis sektorit publik dhe atij privat, duhen plotësuar shumë parakushte, të cilët unë i shikoj jo vetëm që nuk janë plotësuar, por gjatë 10 viteve që qeverisë kjo administratë janë bërë vetëm hapa pas. Pra Shqipëria sot ka sistemin më të pa digitalizuar në Europë të shëndetësisë. Si mundesh pa patur informacionet bazë të operimit dhe të funksionimit të sistemit shëndetësor, të japësh autonomi dhe të vendosësh si mundet pa patur sisteme pagese të konsoliduar, të vendosësh në konkurencë sektorin publik dhe sektorin privat? Këto nuk mund të realizohen, duhet të kesh një mekanizëm kontraktues i cili të kontraktojë mbi baza të barabarta sektorin publik dhe të privat, para se ti t'i lejosh ata të hyjnë në konkurencë. Se sot si do të konkurrojë spitali publik me spitalin privat, nëse nuk ka një kontraktim të barabartë të tyre nga instituti, nga fondi sigurimit kujdesit shëndetësor? Konkuroj në Gjermani. Gjermania ka tre lloj spitalesh, ka spitale publik, ka spitalet që janë në pronësi të organizmave bamirës, si që janë në përgjithësi këtu kishat ose organizatat tjera me natyrë fetare, kemi dhe kategorinë e tre spitaleve private. Nga mënyra e financimit të tre këto spitale, të tre këto kategori spitalesh, funksionojnë një lloj, paguhen nga të njëjtat kompani sigurime shëndetësore, marrin të njëjtën pagesë, marrin të njëjtën vlerësim. Por ama janë mekanizmat e pagesës, janë rregulluar, është digitalizimi plot që bëhet raportimi i rasteve dhe raportimi i rasteve të trajtuar, dhe vetëm në këtë mënyrë bëhet e mundur pasaj që këto spitalet të jenë autonom. Pra në Gjermani janë plotësisht autonom spitalet, pavarësisht nga se kush është i ka në pronësi, pra janë publik, janë jo fitimprurës privat ose janë privat fitimprurës, por ama konkurojnë mbi baza të barabarta dhe kanë autonomi të plot. Në Shqipëri flitet për autonomin, pa e patur konceptin se çfarë është autonomia, dhe si që thash, e gjithë kjo zhurmë për autonomin dhe e gjithë kjo aktivitet pompoz sot, bëhet vetëm për të larguar nga imazhi publik atë goditje që mori kjo administrat nga raport e organizatës botërore të shëndetësisë para një jave. Doktor, kthehemi edhe njëherë tek tema që e kemi diskutuar më shpesh me ju, ligji për studentët, por që tashmë është kthyer në kuvend nga gjykata kushtetuese për të plotësuar apo rregulluar. A e quani ju një fitore këtë? Unë e kam përmendur edhe dje, apo një fitore si Epirus? Kjo nuk është fitore, kjo është një fitore gjysmake. Për mua gjykata kushtetuese nuk është prerur qartë. Ai është një ligj qartazi antikushtetues, nuk duhet marrë gjykata kushtetuese me afatet, pra është 3 vjet apo 5 vjet, kjo nuk është punë e gjykatës kushtetuese, kjo është punë e ekspertëve. Gjykata kushtetuese të merret me kushtetueshmërinë e këtij ligji. Dhe për mendimin tim, ishte një hap pozitiv kur e pezulloi zbatimin e ligjit,
Por, për mendimin tim, vendimi i djeshëm është një vendimi turpshëm, një vendimi cili të regon se dhe gjykata kushtetuese është e kapur nga pushteti dhe ka frikë të marë hapa dhe të marë vendimet të cilat të bjen desh me vullnetin e pushtetit të politik në Shqipëri. E për sërisë edhe njerë, gjykata kushtetuese nuk është aty për të bërë punë në ekspertve, nëse afati 3 vjeçar ose 5 vjeçar është afat i drejt apse i pa drejt. Gjykata kushtetuese duhet të merret me kushtetueshmërinë e ligjit, me faktin që ligji shkel të drejtat themelore të njerëzit, me faktin që ligji rikthen reminiscencat e regjimit kaluar komunist, kur mjekët dërgoheshin të punonin me dhunë në zona të largëta kundër vullnetit të tyre. Pikërisht këto element duhet të evidentoj gjykata kushtetuese dhe jo të merret me, siç e thash, me artifica dhe me element që nuk i takojnë. Pra në thelbë nuk ka ndryshuar gjë pasi qëllimi mbetet sipas kushtetueses, por thjesht mund shikohet pak numri i viteve të punës dhe kaq. Ndërkohë tarifa e pagesës nuk ndryshon. Vetëm nëse parlamenti i shikon të udhës ta ndryshojë. Pra, ishte thjesht një strategji, jo një kthim esencial. Mua më duket sikur ka qenë një marrëveshje fshet midis qeverisë dhe gjykatës për të shuar atë revolt të studentëve të mjekësisë, për të vënë në gjumë studentët dhe për të marrë një mas tashmë e cila paraqitet si fitore, po për mendimin tim nuk është e tillë. Pra unë e shikoj qartazi si një mas e cila ku gjykata kushtetuese ka bërë mos të përsëris ato që thash pak më lart, por thjesht është marrë, nuk është marrë me punën e vet. Gjykata kushtetuese duhet merret me kushtetueshmërinë dhe jo me 3 vjet apo 2 vjet, me 100.000 lekë apo me 50.000 lekë. Kto janë punë ekspertësh, nuk janë punë gjykatësish, dhe aq më tepër gjykatësish të këtij atij që pretendohet të jetë organi më i lartë i piramidës së sistemit tonë të drejtësisë. Pra për ta kuptuar më qartë edhe për publikun, si do të ishte zgjidhur apo si është zgjidhur në Gjermani ku ju aty jetoni për shkak? Këto janë koncepte të pa konceptueshme. Pra nuk mundet që një të hartohet një ligj i cili shkel haptazi të gjitha ligjet që lidhen me të, duke filluar nga kushtetuta deri te ligji i arsimit lartë. Pra, një personi që në këtë rast është mjeku i ri, i shkelet e drejta e zgjedhjes së lirë dhe i thuhet ti je i detyruar të punosh këtu ku dua unë. Pa treguar dhe pa hartuar mekanizmat se si do të zbatohet kjo. Pra, duke i lënë vend abuzivitetit, duke i lënë vend korrupsionit, duke i lënë vend favoritizmit, pra duke hapur kutin e Pandorës për të gjithë këto padrejtësi që mund të shoqërojë zbatimi i këtij ligji. E lëm këtë. Vim te ligji i arsimit të lartë. Studenti studion 6 vjet. Në fund ka të drejtë të marr diplomën, e thot ligji arsimit lartë. Diploma nuk i jepet, nuk i jepet studentit, po i jepet autoritetit dhe operatorit shëndetësor të rrethit ku studenti do të shkojë. Përsëri një shkelje të drejtave të njeriu. Por ajo që është më e rënda është, siç e thash, e drejta e shkelja e së drejtës për zgjedhje të lirë, për lëvizje të lirë dhe për trajtim të barabartë të të gjithë qytetarëve para ligjit në raport me dëshirën, me aspiratat që ata kanë për karrierë, për zhvillim personal dhe profesional. Pastaj kemi marrë dhe elementet tjerë, pastaj që janë elementet parë dhe parën si praktike, tipo mba në vend, student ose mjek të rinj që ka nevojë ende të mësojnë. Ata nuk janë mjek që mund të ushtrojnë profesionin. Profesionin e ushtronte mjeku i kohës Enverogjës, që mbaronte 5 vjet shkollë dhe e çonte në Kukës apo në fshatrat e Tropojës apo të Mirditës, sepse duhesh ofruar një kujdes shëndetësor minimal që më tepër gënjente shqiptarë dhe i thoshte ke kujdes shëndetësor se sa ishte kujdes real. Sot jemi në shekullin e 21. Sot mjeku i cili mbaron fakultetin e mjekësisë e ka të detyrueshëm të specializohet. Pastaj e ka të detyrueshëm të punojë në mbikëqyrjen dhe supervizimin dhe atë që quhet coaching, atë që quhet mentorim
të një mjeku të njëjtit profil. Dhe pasi kalojnë disa vjet pasi mbaron dhe specializimin, ky mjek është i aftë të punojë vetë dhe është i aftë të ofrojë kujdes shëndetësor. Tani ti merr një mjek i cili është akoma nuk e ka përfunduar ciklin e studimeve dhe e çon të punojë aty ku mendon ti se duhet çuar ky mjek, sepse ti je i paaftë si shtet të krijosh mekanizma rregullator për të që këtë shkuarin e mjekut në këtë vend të regulloj tregu i punës. Pra, kemi një ligj i cili shkel pushtetutën, shkel ligjin e arsimit lartë dhe mbi të gjitha është i padobishëm. Pra, në të gjithë këtë amalgam, gjykata kushtetuese në vend që të merret me këto thelbe dhe me këto element thelbësor të ligjit, merret me vitet. Do të qohet 3 vjet, apo do të qohet 5 vjet, apo do të qohet 1 vit e gjysë mjeku në fshat. Që s'ka kuptim, nuk është punë e gjykatës për të marrë me këto gjëra. Doktor Dasho, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit të orës 23 në ADYSCNN. Ju falenderoj, unë një përftesë. Natën e mirë.